Doarin ata, edhe cilat janë mos parveshjet që i kanë në muzik, edhe një jetën e përditshme, shuaj. Në një fshat të vogël mes maleve të Deçanit, jetojnë Flamur dhe Avdyl Berisha, dy vëllezër që ndajnë të njëjtën ëndër. Për ta, muzika nuk është thjesht një pasion, por fryma me të cilën jetojnë. Po, muzika është për neve, muzikantave është shumë jetë pa lidhje. Jeta po muzikë si po ujë, si po bukë, si shumë në dhe. Një dashuri, tash për çdo nat piraki edhe vend, dikon që munon, po mu po më ngushllon, ti munësh me më shpëtu, të lutem ndihmon, se jetën ma helmoj, ky sharap, sharap, çdo ko po të shop për qafuar me të, si s'pat e pak më shirë, me mloni ko matë mirë, të gjitha ty t'i dhash, prej nga kjo... Që nga vegjlia, zërat të tyre janë ngritur mbi kodrat e prapaqanit, duke ëndëruar që një dit të arin ljargë, të prekin zamrat e botës dhe të mbushin stadiumet me këngët të tyre. Ty t'i dhash, prej nga kjo pa besi, se pur tjetë aram i keba. Unë e mas pari, ja kom njës me kënu vetë, prej Avdylit, Avdyli ka kënu vetë, unë e vetë. Kjo ja ka njësë shumë hejet me kënu, unë ja kom njësë ma vonë, jëmë kom vitë parë në gjimnazë, edhe ma pru një gitare, ja njësa me përvu diqka, ja njësi me mhejet, edhe ja njësa më mirë me muzikë, për ndryshë Avdyli. Unë ja kom njësë me muzikë prej morë 8 vjeqare, edhe pse ja kom njësë edhe ma hejret, unë prej si jëmë konë shumë shumë i vogël. E me bust moj si qërëshi, e ja bej. Që të dy janë pjesë e si parantum, kori i njohur Kosovar, i cili u shpërblye disa herë me medalje. Të lutem më ndima, se jetën ma elmoj kysha. Me si parantum, në kisha thonë që e kena bo krenare edhe Kosovë, në kisha thonë se kërë kena qenë Suedi, kena pas gare edhe kena marë venin e parë. Në Suedi, medalje të artë. Tëni, mas dy mujve, kena shku në Vjenë. Në Vjenë, edhe aty nuk kena pas gara, për kena pas shumë koncerte ndryshme. Mas një muje në kanë thirë në Vjenë apet. Apet jena ku në Vjenë me kurin si për në tëmë. Jena ku në Belgjikë, Poloni. Qëtash mas vonë të jena ku në Barcelonë, ku edhe në Barcelonë e kemë fitu medalje në e artë edhe një shmim special, që e ka marrë vishë kuri janë, kuri si për antëm. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tied up the way that things have been, oh. Ooh, the way that things have been, oh. Ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea, oh, ooh, the master of my sea. Pas gjdo note dhe gjdo prove, është një figur e fort që ju qëndron prapa. Aj është baba i tëre. Look at me, took at me, shook at me, feeling me, singing from heartache. From the veins, taking my message, from the veins, speaking my lessons, from the veins, seeing the beauty to the... Masë shumë t'ina ka mbështjet familja, po pësa qërështë babi. Babi, do me thonë, është tylla kryesores që ne jena këto ku jemi. Po besoj që kena me mri hala ma shumë, ta është pritet në vazhdim. Babi, presi jo më konën e fmi, më ka përkra, më ka shumë në përkurse, kore, që me mujtë me mri diska ma përvara dhe shpesej që dikur e bojna krenare dhe ato. Kush lufton në ato male? Si gjdo mardhënje mes vëlezërve, edhe këta shpesh zihen për muzikën, qoftë për tekstet, melodit, apo thjesht edhe për atë se kush ka të drejt. Por në fund, gjithmonë e kalojnë me sportivitet. Për këto troje... Dë vlazën që i kemi shijet shumë ndryshme, kë ka qefë muzikë matë fort,
unë kom qef muzikë pak ma të butë, ma të qetë. Edhe unë kom qef ma shumë muzikë anglisht, ka qef ma shumë muzikë shqipë. Edhe tash na vjen ka njerën më hungër për këtë punë. Në që janë delni? Ja doli më dhe ka njerë që shtë ka njerë rem. Ka njerë rem. Jo më dhe ja doli më që shtë letë konfliktet buta. Jo unë po duk shtu, jo unë po duk shtu. Ma shumë ka kjo qiv me bu. E gjejmë një mes. Êshtë u shtria, shlirin tare. Avdyri ka një ëndër të madhe, dëshira e ti është arri suksesin e tenorit Rom Lahaj. Madje ka pasur fatin të atakoj dhe të ndoj disa fjallë me të. Po që, për shambull për muzik klasike, e kom i dollë Rom Lahajn. Kisha pas qef me pas suksesin që kur Rom Lahaj për shambull. Po nëse kone isa ndrysh, për shambull isha hi rap. Qatë ka kisha pas qef më konë si Rom Lahaj. Edhe më konë Rom Lahaj i dytë me një fjallë. E me bu koncertet në doja si aje me më ri. Si kur aje.